Gjej një vend të rehatshëm, ulu, vendosi duart mbi kofshë dhe fillo të marrësh frymë lirshëm me hundë dhe nxirre me gojë. Vazhdo të marrësh lirshëm frymë me hundë dhe nxirre me gojë dhe ndjeje frymën tënde teksa përshkon çdo pjesë të trupit tënd, çdo qelizë të trupit tënd dhe trupi yt fillon të lirohet, të zgjerohet, të çlirohet. Ndjeje, ndjeje trupin tënd teksa është relaksuar. Dhe vendose vëmendjen në zemër. Ndjeje zemrën tënde të bukur. Ndjeje zemrën tënde të bukur teksa hapet, çelet si një lule e bukur. Dhe zemra jote po hapet nga dashuria, nga mirënjohja, nga respekti. Ndjeje dashurinë brenda zemrës tënde të bukur. Ndjeje. Ndjeje këtë dashuri. Është një dashuri e madhe, një dashuri e pafundme, teksa të zgjeron kraharorin tënd, e liron e çliron plotësisht. Dhe ti bëhesh i madh. Ndjeje veten tënde teksa bëhesh i madh. Merr frymë me vëmendje në zemër. Mbaje. Dhe liroje, çliroje me gojë. Teksa e liron e çliron ndjen se largon çdo përgjegjësi që nuk është e jotja. Vazhdo të marrësh frymë me hundë. Mbaje dhe nxirre me gojë. Ndjen teksa largon nga trupi yt çdo papastërti, çdo emocion të ulët. Dhe ndjen teksa qëndron vetëm dashuria, paqja, qetësia, harmonia, gëzimi. Merr frymë thellë me hundë. Mbaje në zemër dhe nxirre me gojë. Dhe ndjeje frymën tënde teksa zbret nga zemra poshtë në bark dhe i gjithë trupi yt lirohet, çlirohet plotësisht nga çdo toksinë, nga çdo papastërti. Dhe zemra jote bëhet e madhe, bëhesh i madh. Dhe ti rritesh, rritesh. Tani ka ardhur koha të vendosim vëmendjen në qendrën tonë të parë. Vendose vëmendjen në qendrën tënde të parë. Liroje frymën plotësisht nga hunda dhe nga goja. Mbaje vëmendjen në qendrën tënde të parë, në zonën e pelvisit. Mbaje vëmendjen aty dhe me një frymë të vetme do të ngrejmë energjinë nga qendra e parë lart në majën e kokës. Merr frymë thellë me hundë, kontraktoji muskujt e poshtëm të barkut dhe shtyje lart energjinë, shtyje në kraharor, në fyt, lart në kokë, ndjeje, ndjeje. Shty fort me muskujt e barkut, fort, fort, ndjeje energjinë lart në majën e kokës, ndjeje në gjëndrën pineale, ndjeje teksa pulson në gjëndrën tënde pineale, mbaj edhe pak dhe liroje. Ndjeje energjinë në kokën tënde teksa përhapet, lirohet dhe çlirohet. Nxirre frymën përsëri nga hunda dhe nga goja. Dhe me një frymë të vetme, çoje vëmendjen në qendrën tënde të parë, në zonën e pelvisit, dhe ngrije me një frymë të vetme, ngrije energjinë lart, qendra e parë, e dytë, e tretë, kontraktoji të tre muskujt e poshtëm të barkut, ngjite në zemër, në kraharor, në fyt, lart në gjëndrën tënde pineale, shty fort me tre po, muskujt e poshtëm të barkut, lëri muskujt e zemrës të kraharorit, të fytit lëri të lirshme, kontrakto vetëm tre muskujt e poshtëm të barkut, tre qendrat e poshtme, fort, fort, shty fort, shty fort, pulso, fort, fort, ndjeje këtë dinamikë lart në qendrën tënde të gjashtë në, në kokë, në qendrën pineale, ndjeje teksa pulson, ndjeje këtë fuqi, forcën e jetës, dhe liroje dhe ndjeje gjëndrën tënde pineale, teksa lirohet, çlirohet plotësisht. Nxirre përsëri frymën dhe çoje vëmendjen në gjëndrën tënde të parë, në qendrën tënde të parë, në zonën e pelvisit dhe me një frymë të vetme, merr frymë thellë me hundë, Kontraktoji muskujt e poshtëm të barkut, ngjite frymën lart, lart në majën e kokës, në gjëndrën tënde pineale, mbaje aty frymën, kontraktoji të tre qendrat e poshtme, liroje pjesën e kraharorit të fytit, liroje, ndjeje energjinë, ndjeje energjinë lart si një top të bardhë, teksa të pulson në gjëndrën tënde pineale, ndjeje aty, ndjeje, ndjeje këtë forcë. Ndjeje. Dhe liroje. Ndjeje këtë energji në gjëndrën tënde pineale, teksa të ka liruar, çliruar, pastruar plotësisht mendjen tënde, e ka rifreskuar, e ka rigjeneruar. Ndjeje këtë forcë jete në mendjen tënde. Ndjeje këtë energji kaq të bukur në mendjen tënde. Dhe vazhdo të marrësh frymë sipas ritmit tënd. Tani do të shkojmë bashkë në një vend ku aty ka vetëm mrekulli. Ekzistojnë mrekulli pa fund. Është një botë e pafundme. Është një është një hapësirë e pafundme. Eja, eja të shkojmë bashkë. Kapma dorën dhe eja të lundrojmë në këtë vend kaq të bukur, kaq të mrekullueshëm, që është e mbushur me dashuri, me paqe, me qetësi, me bollëk, me shëndet, me liri, me harmoni, ndjeje, ndjeje veten tënde teksa lundron në këtë hapësirë të pafundme. Ndjeje këtë hapësirë të mrekullueshme, teksa të ledhaton trupin tënd. Ndjeje trupin të relaksuar, të liruar, të çliruar plotësisht. Ndjeje këtë, ndjeje këtë, këtë mrekulli në trupin tënd. Ndjeje këtë energji kaq të bukur. E meriton. Është e drejta jote e lindjes. Lundro në këtë pafundësi frekuencash të pafundme. Në këtë pafundësi frekuencash të mrekullueshme. Ndjeji teksa kalojnë dhe përshkojnë trupin tënd. Qëndro në këtë Det frekuencash. Qëndro. Dhe zgjidh një frekuencë. Zgjidh një frekuencë që ti dëshiron të integrohet në trupin tënd. Zgjidhe. Është aty për ty. Është aty për ty. Zgjidhe këtë frekuencë. Është e jotja. E meriton. Zgjidhe me mendjen tënde të bukur. Wow! Çfarë frekuence e mrekullueshme ke zgjedhur. Wow! Është mrekulli. Tërhiqe, tërhiqe me zemrën tënde të mrekullueshme, tërhiqe me zemrën tënde të bukur këtë frekuencë, tërhiqe. Tërhiqe, tërhiqe është e jotja, është e jotja, ndjeje teksa po vjen, po afrohet, po afrohet drejt teje, ndjeje këtë mrekulli, ndjeje teksa afrohet në trupin tënd, ndjeje në zemrën tënde, ndjeje teksa përshkon kokën tënde, depërton në kokën tënde, nga koka jote në qafë, nga qafa në zemër, nga zemra në stomak, në bark, në mëlçi, dhe ndjeje teksa shkon në qendrën tënde të parë, në zonën e pelvisit. Ndjeje këtë frekuencë të mrekullueshme në zonën e pelvisit. Ndjeje. Është mrek, është frekuenca e shërimit. Ndjeje këtë frekuencë shërimi. Ndjeje, ndjeje sa e mrekullueshme që është. Ndjeje këtë shërim. Ndjeje teksa të të ndriçon qendrën tënde të parë, e mbush me dritë. Ndjeji qelizat e tua teksa po lirohen, po çlirohen plotësisht. Ndjeje. Ndjeje fshikëzën e urinës, teksa po pastrohet, po lirohet, po çlirohet. Ndjeji organet e tua të riprodhimit. Ndjeji qelizat në organet e tua të riprodhimit teksa po lirohen, po çlirohen, po pastrohen, po largojnë çdo papastërti që nuk duhet. Po e nxjerrin jashtë, ndjeje, ndjeje këtë energji të bukur, ndjeje. Ndjeje zonën e vitheve, teksa po pastrohen, po lirohen, po çlirohen. Ndjeje, ndjeje ku çdo gjë po balancohet. Ndjeje këtë energji teksa kalon në pjesën e mbrapme të kofshëve. Në pjesën e përparme të kofshëve. Ndjeje si një dritë të bardhë që po pastron kofshët e tua, pjesën e mbrapme, të përparme, pjesën anësore, të jashtme dhe anësore të brendshme. Ndjeje gjithë kofshën tënde teksa pastrohet, lirohet, çlirohet plotësisht. Ndjeje teksa harmonizohen kofshët e tua. Ndjeje këtë energji shërimi, energji dashurie në kofshët e tua. Ndjeje këtë energji dashurie, shërimi. Ndjeje teksa integrohet në kofshët e tua. Ndjeje këtë energji shërimi teksa shkojnë në gjunjët e tu. Ndjeji gjunjët e tu. Ndjeje këtë energji teksa të po, po pastron, po e liron, po e çliron plotësisht pjesën e mbasme të gjurit, pjesën e përparme të gjurit, pjesën anësore të gjurit. Ndjeje, ndjeje gjurin tënd, teksa po lirohet, po pastrohet, po çlirohet, indet, fashat, po lirohen, po çlirohen plotësisht. Ndjeje pjesën e mbrapme të gjurit teksa po lirohet, po çlirohet plotësisht. Ndjeje gjurin tënd të relaksuar, të liruar, të çliruar. Ndjeje nga çdo tension. Gjuri jot është i harmonizuar, i balancuar. Ndjeji qelizat, indet, muskujt që janë të relaksuara, janë në shëndet të plotë. Ndjeje këtë energji teksa përshkon pulpat e këmbës, pjesën e mbrapme, pjesën e përparme, pjesët anësore, i rigjeneron plotësisht, ndjeji pulpat e tua teksa relaksohen, lirohen plotësisht. Pulpat e tua janë të liruara, të çliruara. Ndjeji pulpat e tua në shëndet të plotë. Ndjeje, ndjeje këtë energji shërimi teksa kalon në thëmbrat e këmbës, në kyçet e këmbës, në pjesën e poshtme të shputës, në pjesën e sipërme të këmbës, në gishtat e këmbës, në thonjtë e këmbës. Ndjeje, ndjeje këtë energji, ndjeje, ndjeje teksa po largon çdo papastërti, çdo lodhje, çdo tension nga shputat, nga kyçet, nga gishtat e këmbëve, ndjeje teksa largohet. Ndjeje, ndjeji indet e tua, ndjeji muskujt, fashat, ndjeji të relaksuara plotësisht. Ndjeji, ndjeji thëmbrat e tua të relaksuara, kyçet e këmbëve, shputat, pjesën e sipër gishtat e këmbës, thonjtë e këmbës, ndjeji, ndjeje këtë energji drite shërimi, ndjeje plotësisht, teksa ka harmonizuar, balancuar plotësisht. Ndjeje tashmë të gjithë qendrën tënde të parë, ndjeje të relaksuar, ndjeje që ka larguar çdo tension, çdo lodhje. Ndjeje që është plotësisht e pastruar, e gjithë qendra jote e parë është në dritë. Qelizat e tua janë të qeshura. Po po, Qelizat e tua po qeshin. Imagjino një fytyrë të mrekullueshme, një buzëqeshje të pastër, të liruar, të çliruar. Imagjinoje. Dhe shikoji, shikoje këtë buzëqeshje në qelizat e tua. Në gjithë qendrën tënde të parë. E gjithë qendra jote e parë po buzëqesh. E gjithë qendra jote e parë po buzëqesh. Edhe ti po buzëqesh. Wow! Sa buzëqeshje e bukur. Sa buzëqeshje e çlirët. Është një buzëqeshje e mrekullueshme. Ka ndodhur një mrekulli në qendrën tënde të parë. Qendra jote e parë është e harmonizuar, e balancuar, e rigjeneruar plotësisht. Këmbët e tua janë të qeshura, janë në shëndet të plotë, gjunjët janë në shëndet të plotë. Po, po, çdo gjë është në shëndet të plotë, ndjeje, Ndjeje se shërimi ka ndodhur në qendrën e parë. Ndjeje se shërimi ka ndodhur në qendrën e parë. Dhe qëndro me këtë ndjenjë kaq të bukur, kaq të mrekullueshme. Dhe shtriu. Shtriu pa dalë nga gjendja e meditimit. Ndjeje, ndjeje këtë energji shërimi. Në gjithë trupin tënd. Ndjeje që tashmë çdo gjë që ka pasur nevojë për shërim është shëruar. Ndjeje që çdo gjë është balancuar, është harmonizuar, çdo gjë është ashtu siç duhet të jetë. Ndjeje. Dhe qëndro me këtë energji. Merr frymë lirshëm. Vendose njërën dorë në zonën ku kishe nevojë që të merrte këtë energji shërimi. Dhe një dorë tjetër në zonën e pelvisit. Dhe thuaj, faleminderit qendra ime e parë, që e pranove me shumë dashuri këtë energji shërimi. Faleminderit qendra ime e parë. Që integrove lehtësisht këtë energji shërimi. Faleminderit qelizat e mia, indet, muskujt, që tashmë jeni të harmonizuara, të balancuara, jeni në shëndet të plotë. Faleminderit këmbët e mia, që jeni në shëndet të plotë. Faleminderit krijuesit për këtë energji, për këtë frekuencë shërimi. Faleminderit trupi im që më mbështeti. Faleminderit shpirti, zemra, mendja ime që jeni të lira. Faleminderit trupi im që je në shëndet të plotë. Dhe e bekoj qendrën time të parë në harmoni, në paqe, në qetësi. Dhe thuaj, unë jam e mbrojtur. Unë jam e sigurt. Qendra ime e parë është në shëndet të plotë. Unë kam pasion për jetën dhe e shijoj jetën me shumë dashuri. Unë jam bollëk dhe kam bollëk. Faleminderit. Faleminderit qendra ime e parë. Faleminderit krijuesit që më mbështeti në këtë meditim. Faleminderit që tashmë unë jam e shëruar. Faleminderit dhe bekoj qendrën time të parë, të jetë e mbrojtur, të jetë e sigurt, të ketë bollëk, të shijojë jetën plot pasion. E bekoj trupin, zemrën, shpirtin, mendjen, të jenë të lirë. Faleminderit. Faleminderit që tashmë gjithçka ka ndodhur. Kur të jesh gati, mund të hapësh sytë dhe qëndro me këtë energji kaq të bukur, mbaje me vete kudo që të shkosh. Mos dil, sepse kjo energji është momenti yt i shërimit. Të premtoj që herët a vonë kjo energji do të japë rezultatin tënd. Qëndro, mos dil asnjëherë nga kjo energji. Mbaje me vete kudo që të shkosh.